أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun Gjellëshanuhu. O Zotë, ju në ty të lutemi, na fale dhe na mshiro, ti e më i madhi, falës ti e më shiruesi. O Zotë, ju në ty të lutemi, na orientoj gjithmonë për tek e mira dhe tek rruga e drejtë, në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. O Zotë, ju të lutemi, na fal dhe na shto prej mirësive dhe begative tuaja, ti e dhuruesi i begative dhe i mirësive. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirtin se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, i vetëm ti, o Allah, nuk ka të adhuruar tjetër veç teje që të meritoj adhurimin me drejt. Ti e Zoti i qejve dhe i tokës, i vetëm në krijim, i vetëm në emra dhe cilësi, i vetëm dhe në adhurim. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Gjellëshanuhu. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet, si më i madhi profet, si më i miri njeri, dërgoja ati familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, falje dhe më shiroj të gjithë besimtarët edhe besimtarët që ndjekin në rrugën e tyre me përpik mëri dhe me dashuri deri në ditën e fundit. Amin. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu do të qëndrojmë me një hadith të rëndësishëm. Është i rëndësishëm aq sa ç'është rëndësishme edhe vetë jeta, për deri sa ka të bëjë me dy element të cilët janë thelbësor dhe janë shumë të rëndësishëm për jetën e njeriu. Normalisht ka të bëjë me adhurimet, ka të bëj me ushqimin e shpirtit dhe ka të bëj me ushqimet, pra me ato që ushqehet njeriu në këtë jetë, që janë ushqimet e trupit dhe materjes. Ka të bëj me dy gjëra të cilat janë bazë, por që drejt për zdrejti, edhe pse dikujt nuk mund t'i duken me ndaj lidhje, pra që të dyja, por se drejt për zdrejti ato kanë lidhje me njëra tjetrën dhe pa dyshim ruajnë dhe kanë pra edhe rëndësinë e vetë në raportin që ka njeriu me Allahun Gjeleshanu. Në hadithin e Buhurejres të Imam Muslimi, profeti alayhi salatu wassalam thot, Allahu Gjeleshanu është i mirë dhe nuk pranon vetëm se atë që është e mirë, qoftë prej njerëzve, qoftë prej veprave, qoftë prej fjalëve, qoftë prej gjithçka e tjetër pra që bën njeriu ose që ka njeriu në vetveten e tij. Allahu Gjeleshanu, derisa është i mirë vetë, nuk pranon vetëm se të mirën është rregull hyjnore që e ka vendos ai për vetveten e tij. Ai i porositi besimtarët me atë që i porositi edhe profetët. Prandaj tha në Kur'anin famlar, drejtuar profetëve, ja eyyuhar rusulu kulu minat tayyibati wa amalu saliha. O ju të dërguar, ju drejtua Allahu Gjeleshanu, hani prej ushqimeve të mira dhe të pastra nga harami dhe punoni veprat mira. Ndërsa për besimtarët ju drejtua aty dhe i tha, ja eyyuhel ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. O ju që jeni besimtarë, që besoni Allahun, që besoni ditën e fundit dhe gjithçka që vjen prej Allahut Xheleshanu, hani prej të mirave që Allahu Xheleshanu ju ka furnizuar. Pra nëse ka furnizime, nëse ka ushqime, zgjidhni prej tyre ato që janë të mira dhe të pastra nga harami, ato të cilat nuk e zemrojnë Allahun dhe ato të cilat
jo që i ka ndaluar pra Allahu Gjeleshanu. Pastaj profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e tij, në fjalën e tij, përmendi një person i cili ishte në një udhtim të gjatë dhe përshkroi aq bukur këtë person, pra thotë ishte në një udhtim të gjatë. Rrobat edhe flokët i kishte të pluhurosura dhe të çrregullta. Ai thot i ngren durët lart dhe thot ja Rabbi, o Zot, lutet për hallet edhe për problemet e tij, o Zot, drejtohet për gjithçka që mund ta mundojë dhe që ka nevojë. E thot wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu la. Por se thot profeti alayhi salatu wassalam, ai ushqimin e ka me haram, pijen e ka me haram, veshjen e ka me haram. Pra ai është rrit edhe ushqyr gjithkohon me haram. E si mund t'i përgjigjet Allahu xhalla xjalaluhu lutjes së tij? Në këtë hadith të madh ka një rëndësi të veçantë, pra ka diçka të cilën gjithë secili prej nesh duhet ta fiksoj. Është shumë e rëndësishme ajo me cilën ushqejm trupin ton dhe shumë e rëndësishme ajo me cilën ushqejm zemrën dhe shpirtin ton. Duhet patjetër që ashtu siç kujdesemi të mbajmë raporte me njerëzit, me familjarët tan ose me të afërmit tan ose me fëmijët tan apo me prindit tan, duhet edhe më tepër akoma të kujdesemi të mbajmë raportin me Allahun xhaleshanuhu dhe duhet akoma më tepër siç zgjedhim gjërat e mira për vetveten ton, duhet ta dim se është e domosdoshme që prej ushqimeve ato cilat janë të lejuara të zgjidhen, ndërsa ato cilat janë të ndaluara të largohesh prej tyre sa të kesh mundësi, pra absolutisht në mënyrë të prerë. Prandaj edhe Allahu xhalleshanuhu përmendi porositë e Zotit ndaj profetëve dhe ndaj besimtarve, sepse të dyja këto, qoftë ushqimi i trupit, qoftë ushqimi i shpirtit, kanë lidhje shumë me njëra tjetrën dhe kanë lidhje me diçka që quhet pranimi i veprave. Pra pranimi i veprave tek Allahu xhalleshanuhu. Prandaj tha profeti alayhi salatu wassalam, Allahu është i mirë dhe nuk pranon vetëm se të mirën prej robëve të tij. Allahu xhalleshanuhu, siç tregohet në një hadith tjetër, inna Allahe tajibun, juhibbu tajib, nadhifun, juhibbu nadhafe, gjawadun, juhibbu l'gjud. Allahu Gjeleshanuhu është i mirë dhe e pëlqen të mirën, është i pasër dhe e pëlqen të pasërtën, dhe është bujar dhe e pëlqen bujarin. Pra imaginoni, pra kur dëgjosh se Allahu Gjeleshanu është i mirë dhe ti akoma shkot e keqa, ndërkohë që Allahu Gjeleshanu nuk e don të keqen. Allahu Gjeleshanu është i pastër dhe e don pastërtin, qofta jo pastërtia e shpirtit edhe e zemrës, qofta jo pastërtia e trupit, e teshave ose e robave. Dhe ti përsëri nuk i kushton rëndësi që ti jesh i pastër, pra qoftë në zemrën edhe në shpirtin tatë, ndaj Allahu Gjeleshanu e para dhe ndaj krijesave, ndaj gjithë njerëzve tjerë, dhe asë nuk i kushton rëndësi paraqitjes tënde, pra pastërtis së jashme. A nuk e ke parë se dhe gjitha dhurimet pëthyse në Islam kanë një ritual, pra që është për para që të pastrohesh? Duhet me u pastru, pra qoft haxhilëku, qoft namazi, qoft leximi i Kuranit. Pra po ti shofësh adhurimet të gjitha kanë për para atyre ritualin e pastrimit, sepse Allahu Gjeleshanu është i pastër dhe e donë të pastër tonë. Allahu Gjeleshanu thot Kuranin famlart, a i është që pranon pendimin dhe i donë ata të cilët, dhe i don ata të cilët, pra pranon pendimin dhe i don ata që pendohen dhe ata të cilët pastrohen, që pastrojnë shpirtin e tyre, zemrën e tyre dhe pastrojnë edhe trupin e tyre, është shumë e rëndësishme. Dhe është bujar dhe e don bujarin Allahu Gjeleshanu. Atëherë kur të shofësh se çfarë i pëlqen Zotit tënd, Allahu Gjeleshanu, mundohu sa më shumë në jetën tënde të bësh prej veprave që Allahu Gjeleshanu i pëlqen ato, së mbase hyn në rrethin e atyre të cilët janë pra të dashurit e Allahu Gjeleshanu dhe Zoti është i kënaqur me ta. Wala yaqbalu illa tayyiba, dhe nuk pranon Zoti vetëm sa atë që është e mirë. Ai nuk pranon prej veprave vetëm sa ato të cilat janë të zhveshura nga gjërat që i prishin veprat. Janë të zhveshura nga syefaqësia, sepse dikush falet
dhe falet pra që duket, sepse dikush e bën një vepër të mirë, një bamirësi, por se e bën që duket fitoj emër, sepse dikush e bën një namaz, e bën të gjatë, e bën të bukur, por se i pëlqen vetvetja e tij, sepse dikush mundet që ta mësoj dijen, por se mëson dijen që të mburet midis tjerëve ose që të krenohet dhe i përçmon të tjerët që nuk dinë sa ai. Pra të gjitha këto, syefaqia, vetpëlqimi, përçmimi i tjerëve, dukja në mesin e tjerëve me diçka, me një mirësi që ta ka dhënë Allahu Xheleshanu, përmendja e mirësisë ndaj të tjerëve, ndërkohë që i ke bën një të mirë dhe rrit duke ja përmend një e dy, edhe duke i thënë që hëse edhe këtë ta bona, edhe këtë ta dhash, edhe këtë ashtu, duke ja përmend një e dy, pra këto i prishin veprat edhe i bën të papranueshme tek Allahu Xheleshanu. Të duket vetja më i devotshëm se tjerët, dhe tjerët pra nuk i konsideron, dhe duket vetja sikur kush je ndërkohë që tek Allahu Xheleshanu dhe gjithë tjerët mund të jenë më mirë se ty, e ti je më dobët se sa ato. Prandaj themi Allahu Xheleshanu pranon prej veprave ato të cilat janë të mira, të bukura dhe të zhveshura nga gjithçka që i mangëson pra veprat e mira ose që i prish veprat e mira. Besimtari duhet të jetë i mirë dhe i pastër, qof nga zemra, qof nga gjuha, qof nga veprimet. E ka zemrën të pastër dhe të mbushur me besim. Prandaj edhe ati besimi e orienton pra në gjuhën e ti, e orienton në gjuhën e ti që të flasi vetëm ato gjëra që duen dhe mos të teproj, të mbaj gjuhën dhe mos flasi fjalet e këqija, mos të hyjnë hak njerëzve, mos presi pra në bez dikë, mos të mashtroj edhe mos të gënjej, mos shpifi edhe mos të përgojoj, pra mos flasi fjalet e pista, edhe mos flasi fjalet e ndyta, mos flasi ato gjëra të cilat pra ja prishin ati raportin me Allahun Xheleshanu, të gjëra që ju rën i madhi Zot edhe raportin me njerëzit. Duhet që besimi të orientoj gjymtyrët që ato të veprojnë vetëm mirë, të largohen nga çdo gjë që është endaluar dhe haram. Thonë djetarët e islamit, Zoti i mëshiroft, për gjërave që i pastron veprat dhe i bën të pranuara tek Allahu Xheleshanuhu, është ushqimi me halal. Kur themi me halal, pra themi me gjërat të cilat i ka lejuar Allahu Xheleshanuhu, të cilat nuk ka në to asgjë që tjetë ndaluar prej Zotit të gjithësis. Dhe harami e prish veprën dhe pengon pranimin e saj. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam thot, dhe Allahu Xheleshanu nuk pranon vetëm se të mirën, atë që është larg haramit dhe larg gjërave që i prishin veprat. Ja e juha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. O ju të dërguar, i drejtohet Allahu Xheleshanu, hani thot prej ushqimeve që janë të mira dhe të pastërta nga harami dhe veproni vepra të mira. Dhe ju që keni besuar, thot Allahu Xheleshanuhu, hani prej të mirave që ju ka furnizuar Allahu Xheleshanuhu. Pastaj profeti alayhi salatu selam vazhdon me hadithin e tij, me thënien e tij, dhe thot: është një person i cili është në udhim të gjatë. Shi sa bukur e përshkruan profeti alayhi salatu selam, duke na dhënë neve një panoramë, një pamje që kur ta shohësh një person në këtë grad, thuash ti subhanallahu, o Zot i madh, sa i mirë që qe ka ky, edhe sa nevoj pas ka për Allahun Xheleshanu, dhe me sa përgjerim që lutet dhe me sa përkushtim e ka, shumë mundësi mendojmë ne që Allahu Xheleshanu t'i përgjigjet lutjes ti, sepse ai ka plotësuar disa nga kushtet ose disa nga rrethanat të cilat e ndihmojnë lutjen që t'jetë pranuar tek Allahu Xheleshanu. Kush janë këto rrethana? E para është yutilu sefer, pra është në udhtim të gjatë. E profeti alayhi salatu wassalam thotë tek hadithi e Ebu Hurajres, tre veta i ka premtuar Allahu Xheleshanu që t'i japi përgjigje lutjes tyre, pra që t'i përgjigjet lutjes tyre, dhe nuk ka asnjë dyshim në të. Nuk ka asnjë dyshim se Zoti do t'i përgjigjet lutjes tyre. Thot da'watul madhlum, lutja ati që i bëhet pa drejtësi. Mos i bëj pa drejtësi kujt, se i herë me ingrejt durët e ka Allahu Xheleshanu, nuk ka perde dhe nuk ka penges midis lutjes ti dhe midis Zotit Xheleshanu. E në qofë se ti do të mendosh se ja ke hedh dikujt, ose i ke bo pa drejtësi dikujt, ose i ke hy në hak dikujt dhe e ke mort let, mundet nësa i është lutë kundrateje, mos menos se ke shpëtu për momentin sa jo lutje do të ri mas qafe, do të ri mas koke, pra deri sa jo të shkoj, kur ti ke dhonë urdhrin edhe caktimin Allahu Xheleshanu, derisa të shkojmë në vendin e vet, edhe do të
bjeri pra do të të bjeri mbi qaf lutja ati që i bëhet padrejtësi. Mos i hyjmë padrejtësi askujt, gjaku i muslimanit është i shenjë, pasuria e muslimanit është i shenjë, nderi i muslimanit është i shenjë, të gjitha këto janë të shenjë të pra dhe janë të paprekshme nga dikush, dhe nuk mundet dikush që të cënoj të tjere të këto gjëra të cilat i kanë dalu Allahu Gjeleshanuhu. Për ndryshe pastaj do të përbalesh me mërzitjen e Allahu Gjeleshanuhu. Gjithashtu, ai që do t'i përgjigjet Allahu Gjeleshanu lutjes ti, është lutja e mysafirit, pra e udhëtarit, ati që është në udhëtim, duke qenë se ka vështirësitë e udhëtimit, duke qenë se ka brengat edhe nevojat e udhëtimit, e duke qenë se është i huaj në tokat huaja, Allahu Gjeleshanu ka marrë për sipër t'i përgjigjet lutjes ti. Dhe gjithashtu është edhe lutja e treta, është lutja e prindit për fëmijën e ti. Nëse keni fëmijë, nëse shifni që fëmija ka nevojë të orientohet dhe gjithë ne që kemi fëmijë pra e shohim që fëmija ka nevojë për përkujdesje, nga gjërat më të rëndësishme që prindi kur nuk duhet të harrojë për fëmijën e tij, është lutja për Allahun Xheleshanuhu, pra ti lutet Zotit për fëmijën e tij që Zoti t'ia ruajë, Zoti t'i japë orientimin e mirë, Allahu Xheleshanuhu t'i japë udhëzimin edhe besimin, Allahu Xheleshanuhu ta rrisë me kujdes edhe të bëhet i dobishëm edhe të bëhet pra njëri i denj, qof për vetveten e tij, qof për fenë e tij, qof për familjen e tij edhe qof për gjithë kombin. Këto tre vetave Allahu Xheleshanuhu i ka premtuar pra me ju përgjigj lutjes tyre. E ky person që përmendi profetin alayhi salatu wasalam është një prej tyre sepse është në udhtim të gjatë. Gjithashtu thot Esh athe Akbar, ai pamjen pra, rrobat edhe flokët i ka të pluhurosur dhe i ka të çrregullta. Gjë e cila kur ta shikosh do të shohësh që është njëri i mirë edhe ka nevojë për suportin edhe mbështetjen e Allahut Xheleshanu. Është përmendur në hadith ku profeti alayhi salatu wassalam thot: "Rubba ash'atha aghbara madfu'a al-abwab law aqsama 'ala Allahi la barra." Mundet thot dikush që juve e shifni kështu me flokë të çrregullt edhe me pamje të çrregullt, nuk ka rroba të bukura si ka as Armani edhe as Pierre Cardin dhe nuk i ka fare firmato. Porse është i thjesht, mundet pra të jetë ndit hallit edhe cikletit, edhe ti e merr me të lehtë edhe merr me të kollajt edhe e përçmon ose e largon. Thot profeti alayhi salatu selam, kur troket në përdyr nuk i hapen dyrët. Ama thot ky thot sikur ti lutet Allahu Xheleshanu ka të tillë, që sikur ti luten Allahu Xheleshanu nga ky lloj njerëzish, sikur ti luten Allahu Xheleshanu, Allahu Xhelle Xhelalu ka për t'ia pranu lutjen dhe Zoti ia jep atë që e kërkojnë. Sikur të betohen në Allahu Xheleshanu, o Zot, të lutem ma jep pa shakrenarin tate ma jep, si qka dhe shumë gjari dhe shumë histori, Allahu ka për t'ia dhonë pra dhe i përgjigjet lutjes edhe betimit ti, subhanallah. E ky person që përmend profeti alayhi salatu selam në hadith, edhe këtë cilësi e ka. Gjithashtu ka edhe një cilësi tjetër, sa i ngren durët. Ngren durët, ka plotësuar edhe një nga moralet edhe një nga edukatat edhe rregullat e duas. Dhe është shumë pranë edhe shumë afër pranimit për nga forma se si bëhet lutja. Se profeti alayhi salatu selam thot inna Allahu hayyun karim. Allahu Xheleshanu është i turpshëm, por është edhe bujar edhe fisnik. Ka turp Allahu Xheleshanu që dikush për ju t'i ngrej durët, t'i ngrej durët edhe t'i lutet Zotit, e Allahu Xheleshanu t'ja kthej durët bosh atit, subhanallah. A kuptoni se me çfarë Zotit të mirë, bujarë dhe të mëshirshëm, kemi neve pra të bëjmë me Allahu Xheleshanu, me bujarin më të madhe dhe më të madhin mëshirues. Si kur t'i ngresh durët edhe t'i lutesh, Allahu Xheleshanu i vjen turp që durët ty të t'i kthej bosh. Imagino se kush është Allahu Xheleshanu. Dhe ky person në hadith e ka edhe këtë cilësi pra, e ka edhe këtë përshkrim në lutjen e ti. Dhe e katërta që përmendin dietarët e islamit në kuptimin e këti hadithi, thot, ja Rabbi, o Zoti im, o Zoti im, ai ky person pra këmbëngul në lutje duke përmend emrin e Allahut Xheleshanuhu. Duke përmend emrin e Allahut Xheleshanuhu këmbëngul në lutje. E siç thuhet në hadithe, ka shumë mundësi ai i cili e përmend shpesh emrin e Allahut Xheleshanuhu duke u lut, ti pranohet lutja e tij. Siç tregohet, një popull kanë qenë pra pranë profetit tyre dhe i thonë, i ankohen profetit për thatësirën e madhe. Ishte duke u bërë gjëmë se nuk ishte ujë pra, ishte thatësirë e madhe.
ishin gati me vdek njerëzit, me vdek gjoja gjallë, me u prish bimet edhe gjithçka që ishte nevojshme për jetën e tyre. Atëherë profeti i thot, shkoni, thot, dilni, thot, dhe lutjuni Allahu xhaleshanuhu, ngrejni durët, thot, me përgjerim dhe thojeni atij, ja Rabbi, ja Rabbi, lutjuni atij, pra duke e përsërit, o Zot, o krijues i qejve dhe i tokës, o furnizues, o ti që kujdesesh për gjithçka në këtë jetë, o ti dhurues i begative dhe i mirësive, o Zot i ynë, pra përsëriteni emrin ja Rabbi derisa i bie shiu, pra jep Allahu xhaleshanuhu mirësinë, begatin, edhe i njom ata me shi derisa ata thonë që asi kur të kishte pushu shiu, sa i shumë i dha Allahu xhelle xhelaluhu. Jezid er-Rikashi, një person i devotshëm, thot, kur njeriu, thot, i lutet Zotit dhe ai këmbgul dhe thot, ja Rabbi, o Zot më jep filan gjë, o Zot më jep filan gjë, o Zot më jep filan gjë, Allahu xhaleshanu i përgjigjet atij dhe i thot, lebejke, lebejke, dhe i thot, jam i gatshëm robi im që të ta jap lutjen që po më kërkon, ose atë send që po më kërkon. Dhe me këto shkaqe që bëri ky person që përmend profeti alayhi salatu wassalam, është në udhim të gjatë, pamjen e ka të pluhurosur dhe e ka të mirë, pra në një grad për ulësi dhe në një grad për gjerimi për para Allahu xheleshanu, e cila është shumë e madhe. Gjithashtu i ka ngrit durët dhe i kërkon Allahu xheleshanu me emrat e ti. Me gjitha të neve mendojmë se lutja e ti duhet pranohet të kallahu xheleshanu, lutja e ti nuk pranohet të kallahu xheleshanu. Pse? Sepse a i është ushqyme haram, a i është kapinga harami, a i është vesh me haram, edhe vazhdon që të ushqyet me haram edhe të rritet me haram. E ku ti përgjigjet Allahu xheleshanu lutjes ti me gjithse përkushtimi i ti prandaj Zotit, në pamjet parë duket shumë i madhë. Zotin arrujt edhe Zotin a falt, amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, rëndësia të ushqyerit me atë që e ka lejuar Allahu xhaleshanu dhe që është e mirë, e bukur dhe e pastër, është shumë e madhe. Ajo drejt për drejt i ndikon tek namazi jot, ndikon tek lutja jote, ndikon tek adhurimet dhe tek veprat e tuja. Ashtu siç njeriu, pra, i lutet Allahu xhaleshanu dhe i ndërmjetson me veprat e mira që ai ka kryer, që mendon se janë të pastërta dhe të sinqerta për Allahu xhaleshanu, ashtu edhe ushqimi me haram, ashtu edhe veprimi i harameve dhe largimi nga obligimet, është shkak që mos të pranohen lutjet edhe të kthehen ato mbrapsht për fytyrë Zotit na rujt. Atëherë siç tregon Leithi rahimahullah, Zoti e mëshiroft, thot Musa alayhi salam shikon, thot, një person i cili lutej me përgjërim. Lutej me përgjërim dhe ishte shumë i përqendruar në lutjen e tij, kishte ngrit durat dhe i kërkonte Allahut xhaleshanuhu. E mahnitet Musa alayhi salam, profeti i Zotit, dhe i kërkon Allahut xhaleshanuhu dhe i thot, o Zoti im, thot, ky është robi jot, po të përgjërohet edhe po të lutet ty me shumë përqendrime dhe me shumë përkushtim. Si a plotësove ti, o Zot, kërkesën ati edhe lutjen ati që ta parashtroj ty? I thot, o Musa, si kur ti ngrej durët robi im, ky robi im, si kur ti ngrej durët, thot, deri sa të këputet në mes, deri sa të këputet në mes, hatta janë katje, deri sa të këputet në mes, o Musa, nuk kam për t'ja pa unë halet ati deri sa të shofi hakun tim, deri sa të shofi të drejtën e Allahu xhaleshanu. Ti Zotin e shpërfill, Allahu xhaleshanu e kelon në fund, asnjëherë se kelon parin. Dhe gjithë tjera ti ke për para, Allahu e ketë funit. Punët e tjera dhe gjitha i maro vetëm punët e Allahu ti le mazdore. Vetëm hakun e Allahu xhaleshanu e le mazdore. Edhe pastaj lutesh edhe pret që Allahu xhaleshanu të përgjigje ty për gjithçka që ti lutesh. Zotin arrujt. Kur dikë që i lutë i Zotit edhe Allahu xhaleshanu ja jep të ati lutjet edhe ju përgjigjet e lutjeve ti, si shtregohet, i thanë, si e ke arrit këtë grad, që ti bëndua dhe Zotit jep, ti bëndua dhe Zotit jep, i shifshin me sy se si a i lutej, edhe Allahu xhaleshanu shumë shpejt ja plotësot e lutja ti. I thot, kam kuptu, thot, një regull, thot, edhe një parim. Gjithçka që më kërko Allahu xhaleshanu u mu, pra qa ka kërku ke libri i ti? K
ke shpallja e tij unore. Çka ka kërkuar nëpërmjet profetit të tij? Rregullat, ato që janë lejuar dhe ndaluar. Çka më ka kërkuar Allahu xheleshanu? Un aty ja kam bë. Ja kam bë Allahu xheleshanu atë që më ka kërkuar. Dhe un thot, kur i kërkoj atij, edhe ai më jep mua, edhe më bën ato që i kërkoj. Imagjino çfarë raporti kishte me Allahun xheleshanu ky njeri. Ndërsa në një kohë tjetër pra ka ndodhur, siç transmetohet, kur i than një profeti, i than që populli kishte nevojë për begatinë dhe për mirësinë e Allahut xheleshanu, e dalin që t'i luten Zotit tek Beni Israilit, tek çifutët ka ndodhur kjo. Dalin që t'i luten Zotit që Zoti t'i japi shiun edhe mos t'i shkatrojë me thatësirë. E nuk bite shiu gjallë derisa profeti lutet dhe i thot Allahu xheleshanu, thuj popullit tënd që kur dalin me u lut të dalin me zemra të pastërta e jo me zemra të mbushura me pislëk ndaj njëri tjetrit. Dhe kur dash dhe kur të ngrejnë durët me u lut, të kenë durët e pastra dhe jo me pislliqe, pra jo me gjakun e të pafajshme dhe me djersën e tjerve, që Allahu xheleshanu ti përgjigjet lutjeve të tyre. E lusë Allahun Gjeleshanu që neve të na faljet në mshiroj. Sa'd ibn Abi Waqqas i thot profetit alehi salatu e selam, o i dërguar e Allahut, dua që Zotit të më përgjigjet mua lutjeve të mija. I thot, e tib ta'me ke ja Sa'd të kun mustejabet dua. O Sa'd thot, për ti thot, kujdesu thot që të hash vetëm halalin, edhe të hash për gjërave që i ka lejuar Allahu Gjeleshanu për ushqimeve të mira, e Allahu Gjeleshanu do t'i përgjigjet lutjeve tuja, ti do t'i esh pra njëri që Zoti i përgjigjet lutjeve tuja. Vlezër të ndëruar, nga kjo hyt beneve kuptojmë që është shumë e rëndësishme që për ushqimeve që neve ham vetë dhe i qëjmë familjeve tona, është shumë e rëndësishme që të përzjedhësh pra dhe të marrësh ushqimin që të takon ty, edhe hakun tatë, edhe djersën tatë, të mos t'i hysh pra në hak dynjas edhe njerëzve Zoti na ruajt, edhe mos t'i hysh në hak Allahut xheleshanuhu, mos t'jetë pra ushqimi yt, edhe mos jetë risku jot që merr ti pra furnizimi yt, gjëja e fundit që ti e ke në vëmendjen tënde ose nuk e ke hiç fare jashtë vëmendjes, sepse kjo drejt për s'drejti ndikon tek adhurimet e tuja, tek lutja jote, tek raporti që ke me Allahun xheleshanuhu. E lutë të madhin Zot që të na falje, të na mëshiroj. E lusë Allahun Gjeleshanu që të na forcoj në fen ton. E lusë Allahun Gjeleshanu që të na rrisje dhe të na shtoj dashurin për Allahun, dashurin për profetin, dashurin për fen ton, dashurin për njëri tjetrin, dashurin për ata që i donë Allahu edhe profeti alayhi salatu selam, si kurse dhe dashurin për veprat të cilat neve na bëjnë dashur tek Allahu Xheleshanu. E lutë Zotin e gjithësisë që në këtë xhumat begat, siç jemi të gjithë këtu, Zoti të na bëj prej xhenetlive, prej banorëve të parajsës dhe të na mbledhë dhe të na grumbulloj edhe në xhenetet e begata. E lutë Allahun Xheleshanu që në këtë xhumat begat na falje, na mëshiroje, na shikoj me syrin e mëshirës. Amin. Inna Allahu ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله